Deputetët të zënë vendet dhe të ndërprisni veprimet e dhunshme, të palejuara nga Rregullorja. Sot në rendin e ditës kemi miratimin e procesverbalit të seancës plenare të datës 11.12.2025. Pika e dytë, njoftime. Sipas këtij traktati, disa ndryshime dhe shtesa... Dëgjohet. Dëgjohet. Okej. Hajde, mbaj. Do të betoheni. Ju jap masën e dytë “Vërejtje”. Zoti Balliu, ju jap masën e tretë “Heqje e të drejtës së fjalës për sot”. Zoti Balliu përjashtohet nga seanca e ditës së sotme. Po si ta bëjmë? Të shkatërrojmë Parlamentin? Miratimi i procesverbalit. Ju lutem, numëroni kartonët! Ndërpresim diskutimet. Kalojmë në... Kalojmë.